Mosvra Pomoiko, nga Xhevit Ahmeti. Interpreton Artemis Prifti. Më flen një dëshirë çdo ditë në mendje. Të ndal kohën për një çast, mos vrapoj. T'i shëroj plagët, mos eci në këtë gjendje. Tulet pak pranë meje dhe të pushoj. Le të rri vetëm pak çast e palëvizur. T'i çaj hallet, ta shpras mallin që kam në gjit. Le t'i shoj si ngjallen kujtimet në fletën e grisur. Si u tretëm pa i dëgjuar askush në këtë vetmi. Por koha vrapon e nuk më pret. Iksi e të shmendur. Vazhdojnë minutat trendite në orë, orët në dite, ditët në vite. Ikin pa vërejtur. Duke zvaritur jetën pa e lëshuar të shkretën dorë. Vrapon koha, i lam stinët pa i shijuar, duke ecur drejt një fundi që ku është, nuk e di. Vezullon në vazhdimisht një dëshirë e pashuar. Ta ri drejt ati fundi, por jo me kaq shpejtësi.